Kampionati Ballkanik i Atletikës, garat e secili zhvillohen në Stamboll të Turqisë, ka sjell rezultate pozitive për kombëtaren e Shqipërisë. Natyrisht që rezultatin më të mirë ka arritur atletja e vrapimeve Luisa Gega, e cila është shpallur kampione Ballkani, ndërkohë që një paraqitje shumë të mirë kanë bërë edhe dy atletët shkodran, Izmir Smajlej dhe Bruno Rotani, i cili në disiplinën e tij të preferuar, atë të kërcimit së gjati dhe i dyti në vrapimin e 400 metrave, të cilët në përfundim të garave të tyre kanë siguruar medalje përkatëse këtë Ballkanjad. 7 metra dhe 72 cm ka qenë distanca që atleti Izmir Smajlej ka rritur të kap në garën e kërcimit së gjati. Rezultat ky që rendit atë në vendin e dytë, çka do thot medalja argjend në këtë disiplinë. Smajlej, që njihet si kampioni i Ballkanit dhe Europës, synonte që edhe në këtë aktivitet të përsëriste suksesin arritur më herët në garat e zhvilluara në Beograd, por gjithsesi forma e mirë sportive që ai gëzon premton për më shumë në garat e ardhshme ndërkombëtare. Ndërkohë, medalja tjetër e fituar në këtë Ballkanjad nga atletët shkodran është ajo e Bruno Rotanit, tashmë i afirmuar në garën e vrapimit të 400 metrave, ku edhe sistematikisht është ndër më të mirët, por ajo që ka më shumë rëndësi, duke përmirësuar edhe rekordin kombëtar të kësaj gare. Duke punuar me mjaft seriozitet në procesin stërvitor, së bashku me trajnerin e tij personal, Bruno Rotani, Franco Burraj do shkëlqente edhe në Ballkanjadën e Turqisë. 47 sekonda dhe 64/100 është koha që Burraj ka regjistruar në garën e tij të 400 metrave, rezultat ky që përmirëson rekordin e mëparshëm që ai vetë kishte vendosur në garat e para të këtij viti në Marseille të Francës me kohën 48:22/100. Përpos rekordit kombëtar, merita e Franco Burrajt është sepse u rendit në vendin e tretë të garës së tij, duke merituar medaljen e bronzë.